Nostalgji në këto momente në shtëpinë tonë. Arsye ne zbulojmë së bashku. Kisha parë, s'kisha parë. Kisha parë koleksionist pullash poste, monedhash, relikesh të vjetra, po kur nuk pikturash për shembull orësh. Lloj lloj, po kur nuk më kishte shkruar mendja që dikush mund të koleksiononte qelçin dhe mbi të gjitha qelçin shqiptar. Ai është Elson Verbofshi, i cili vjen për herë të parë në studion ton. Me arsenalin e tip, për thënë vërtetën, i cili është, nuk është asgjysmë, apo jo? Ja, ja. Mirë se erdhe dhe të përgëzoj. Faleminderit shumë për mundin që i ke shtruar të gjitha një pjesë të mirë në tryezën tonë. Faleminderit. Faleminderit juve, faleminderit për ftesën tuaj. Të lutem. Tani, na shpjego pak, dhe më thënë, si të ka lidhur ky pasion i koleksionizmit të qelçit? Atëre, arsyeja është pasioni. Pasioni është filloi me një shishe dhe dy gota. I mban mend kush ka një parë? Një shishe dhe dy gota. Wow. Me këto ka lindur, ëh? Kjo ishte fillimi. Sa vjeç ishe? Domethënë kjo histori ka filluar diku para 7 ose 8 vitesh. Dhe ishte kjo shishe që domethënë filloi me dy gota, sikur kjo shishe ishte me të gjashta gotat. Unë nuk do ta kishe nisur. Kjo histori me të paktën me qelç, domethënë do përfundonte aty. Po ç'të kujtonte kjo shishe? Pse pikërisht kjo? Kjo shishe më kujton fëmirinë time, sepse dikur, domethënë si çdo familje shqiptare, domethënë ndodhen në çdo shtëpi dhe në çdo tryezë dhe mungonte. Mungonte nostalgjia, mungonte kujtimi, mungonte gjithçka. Dhe në momentin që u prezantove me shishën dhe gotën, bëra reflektimin dhe lidhja. A e mban mend se ku e ke marrë për shishën e parë? Atëherë, kjo shishë është marrë në Tiranë, diku te këto dyqanet e gjërave sendeve antike. Është kjo shishë që unë, domethënë, në momentin që e pash, ishte mu duk se ishte pjesë e jetës time dhe u dashurova direkt me interesante forma se si. Po e mbaj gjithë frikë në dorë. Kujdes tani se ka një tapë e qelçit e cila po ra mund të thyej shumë gjëra. Kam frikë se mos më bie dhe nuk e di se çfarë mund të shkaktoja e lash. Dhe pastaj mbas kësaj shishe e cila nuk kishte kompletin prej 6 gotave, ti nisë rrugtimin tënd. Aty filloi rrugtimi. Rrugtimi filloi që tu plotësonte kompleti, që tu gjend tu gjendeshin 4 gotat e tjera që tu plotësonte seti. Dhe pastaj që të filloi dhe gjete 400 lloje të tjera. Vetëm ato 4 gota që mungon nuk i ke gjetur. Vetëm ato 4 gota që un momentalisht domethën kam 3 të tilla, por prapa i komplet nuk është mbyllur. Nuk është mbyllur. Ja, edhe këtë e them me siguri më të qartë. Interesante shumë, interesante. Na ka nxjerrë një nostalgji. Kë keti Flori, kë ke pasur në shtëpi nga këto? Nga këto qelçet, e para kam pasur këtë. Këtë të vizitorin. Ajo është për bashkët. Që punon. Ky punon jo, ja? Ja. Nuk punon, nuk është normalisht. Megjithatë jemi rritur duke lëvizur dhe duke ndruar kanalet. Këtë peshku nuk e di kam pasur apo jo, po kam pasur disa lloje të tjerë peshqish, nuk më kujtohet mirë. Pastaj për gota njeza i kujtoj shumë mirë të gjitha. Unë kujtoj këtë pjatën dhe kur e shoh më duket sikur ende po ha një copë baklava apo shoqer pare nga kjo pjata. Këtë kujtoj. Kemi pastaj këto gotat e rakis, të cilat unë se sinqerisht i kujtoj shumë mirë, kanë qenë gotat të cilat i ma gjyshi, kushdo që pinte raki në shtëpi, i pinte me këto gotat të cilat edhe kur i rrufisin kështu bënë një zhurmë shumë. S'kam pas vaj të shkretë. Aq pak ka pasur. Pjesë e lëpini raki. Sigurisht më kujtohet tabakat, që janë tipike të asaj kohe dhe veçanërisht ajo tabakaja që Flori ka. Kjo e plastikës. Për të lutem Flori, si ma bëre përshkrimin pak më pak. Po që zakonisht të gjitha shtëpit ishin të thyera, më të nishtë gjysëm e thyera dhe me zi e mbani. Kanë qenë, dhe më të në qofë se vlenë për të përmëndur ajo kohë dhe për të ruaj të kujtime, është vetëm kjo gjë, se për tjera të vëstaj ndoshta shumë njerëz nuk do donin të kujtoni. Me gjitha të është një loj nostalgjie cila nuk ka të krasuar kur i shikon dhe i prek me dorë. Dhe ajo që ka rri unë të shohë është se kanë pasur edhe temë punimet e asaj kohe. Për shembull, kjo i përshtatet shumë mirë festave të fundvitit. Fundvitit, po, padyshim, domethënë. Ka pasur disa dekore dhe elemente dekorit që me thënë të drejtën shkojnë edhe tani, ëh, nuk i gjej kaq të bukur në treg. Nuk ka, sepse domethënë sa sado që të avancojë teknologjia, të paktën nuk do arrij kurrë që cilësinë, artin dhe shumë lëshmërinë ngjyrave, të paktën flas për fabrikat e qelçit që kanë pasponuar. Mjeshtrat tan nuk kanë krahasuar. Tani ti ke sigurisht edhe një lloj, le të themi, njohurie mbas ke filluar të koleksionosh, ke filluar edhe të ulumtosh për sa i përket, le të themi, industrisë së qelçit në atë kohë. Sa fabrika kanë ekzistuar, ku kanë qenë qytetet, çfarë prodhonin, çfarë kapacitete kishin? Atëherë, gjatë regjimit socialist, Shqipëria ka pasur 3 fabrika qelçi.
që ato ndodheshin në Tiranë, Korçë, edhe në Kavaj. Edhe në Kavaj. Domethënë, kishte një far. Dhe të gjitha këto produkte prej Andej kanë dalë? Patjetër, po. Këto janë, domethënë, objekte të treja fabrikave të qelçit shqiptar. Po. Domethënë, ndryshimi midis fabrikës Tiranës dhe qelçit, domethënë, ishte sepse fabrika qelçit e Tiranës prodhonte artikuj, ka pas artikuj pa fund. Mm-hmm. Edhe Kavaja nuk është se prodhonte, prodhonte edhe ajo, por ka pas shumë mjeshtra. Mjeshtrat e Kavajës bënin peshit, domethënë i bënin në mënyrë të përsosur. Ah, këta Kavajësit kanë pasur, le të themi si detaj peshit. Këtë që keni në dorë, ky është i fabrikës qelçit Korçë dhe nuk është prodhim serie. Ky është prodhim unik. Ky është prodhim sepse këtë peshkë ka bërë një inovator. Po sa e ke bler ti këtë peshkun? Sa ka kushtuar? Ai peshk është marrë dhuratë në një familje korçare. Mhm. Më saktë për të bërë pjesë e koleksionit tënd. Është dhuruar pjesë e koleksionit. Dhe është i veçantë, është unik. Dhe vetë për të theksuar që është kopje unike. Padyshim. Padyshim sepse brumi vetë vetio nga brumi, pa ta shohësh objektin, është shumë i trash, është shumë cilësor, është shumë i pastër dhe shumë i bukur. Kështu që ja njeza kujdes tamam të lutem. Ku i gjej unë më të shtrejta? Nuk di fare të zgjedh. Është unik sepse seti përbohet vetëm nga këto të dy. Domethënë është i vogël dhe i madh që kanë janë dy pozicional, që rrin këmbë të shtrirë. Dhe është i kanë bër ai që e ka bërë domethënë ka qenë inovator. Mjeshtër, mjeshtër. Bashkë me këtë është dhe kjo shisha që kemi këtu përpara me gjethen, po. Dhe ajo ka një dedikim që është bërë për një familje, dhe ajo shishë është dhuruar nga një familje. Do më thënë, është bërë dhurat nga një familje korçare dhe familja ma ka dhuruar mua në shenjë mjësie dhe dashë mjësie si difoz koleksionist i qelçit që shqiptar. Ku i mban ti këto? Ku i mban? Ke një dhomë të posaçme? Kujdesesh herë pas here? Kjo është pyetja më e... Sepse rreth 2 orë jemi marrë vetëm për t'i nxjerr nga kutitë dhe për t'i vendosur këtu. Po, një komplet me 6 gota e prisha, unë thyva një gotë, të kërkoj falje publike. Pa problem, sepse unë atë setin atyre gotave mund ta kem normalisht dhe 4 herë. Jo setin, po gota. Dhe falë zotë se e pasi që... Kështu që jemi bashkë. Kështu që s'ka problem, do më thëmë, mos së shumë. Tani, përse për këtë ruajtjes? Ruajtja është kjo, kjo është pyetje shumë e vështirë, pakën për mua. Domethënë sepse kjo kërkon një vend, domethënë jashtëzakonisht kërkon territor para. Kërkon mbështetje, kërkon mirëkuptimin e familjes. Kërkon mirëkuptimin e familjes, kjo kërkon domethënë duhet përdit prezantohesh me qeqin. Në momentin që ti nuk shkon, ai ka zënë plur dhe duket sikur ka ndruar vend. Në momentin që ti duket kjo kujtesë, fillon dhe a do me veten në bobosi nuk e preka. Se kam si se fshiva. Ose dje e kisha dhe sot pse se mora. Pse nuk u kujdesa më shumë për të. Tani për sa i përket llojit të fabrikave të qeçit, a arrim të dallojmë në një ndryshim sepse arrim të dallosh për shembull një ngjyrë shile të errët ose arrim të dallosh një ngjyrë blu, ka të bëjë kjo me vendin ku është prodhuar? Pa diskutim që po. Domethënë, ç'është ngjyrë e boqelli, e theksuar. Po, ajo që keni unë dorë, për shembull. Dhe është dhe një mos kemi këto këtu? Tashohim, jo, tabakaja, është tabakaja, dhe kripore që keni në dorë, është, do më thonë, e fabrikës Korçës. E fabrikës të Korçës? Sepse, po, do më thonë. Mirë, elegancë. Aristokraci Korçë. Po, sepse Korça prodhon të shumë me... Ngjyra në modë këto, edhe tani. Vetë veti u rëra, do më thonë, prodhimi parë, kishte shumë, do më thonë, ishte shumë i erët, dhe prodhimi gjithmonë ditë e shilë. Dhe karakteristika ngjyrës Korçës gjithmonë ditë me... Me këtë ngjyrë. Me këtë ngjyrë. Edhe ato shishet e kosit apo të qumshit që na vinin atë, mbajmë mendje që kanë qenë jeshile, po. Ja. Dhe ato me sigurinë po. Prodhogan kosh. Patjetër. Kurse ngjyrë pastaj ngjyrat e bukura, domethënë këto i bënë. Çfarë është kjo? Ajo, është ky ky kavanozi. Janë ato shishet poshtë. Janë ato shishet poshtë, janë edhe ajo është edhe gota birës. Karamelën mbajtja frutiera është e Korçës, sepse është karakteristikë ngjyrës Korçës. Është më e thellë dhe më këto shishe që shumica e buzëve të tyre ishin të ciflosura të thyera. Po të ciflosura të thyera. Dhe mos na thonin mos pime shishe, do të çajsh. Ndryshon mënyra e përdorimit, ëh, tani i kërkojmë me shumë dashuri këto lloj shishe, është më përpara nuk i vini më re që ishin. Tash këto humbën sepse vetvetiu, domethënë 30 vjet demokraci, shqiptarë, domethënë bashkë dhe unë, domethënë moram i hodhëm i flakëm tutje, sepse menduam që teknologjia do avancojmë të tash. Por unë kur domethënë nuk do mendosha që do një ditë do bëja koleksionist i qelçit shqiptar. A është i kushtueshëm ky lloj pasioni? Sa të kushton ty që të jesh një koleksionist qelçi? Pyetje e vështirë, po që unë do përgjigjem, domethënë do të jap një përgjigje të thjeshtë, do mendoj të saktë. Të sinqertë. Të sinqertë. Akoma më të sinqertë, domethënë.
problemi nuk shtrohet ke gjetja sendet ose objektet. Problemi shtrohet ku do ta ruash ti këtë objekt që po merr. A pra është më e rëndësishme? Është më e rëndësishme, pra. Problemi shtrohet ke ciflosja. Momentin që identitet, domethënë ciflosit, pritet identiteti, hum bukuria dhe nuk vlen. Mbaroi historia. Pra, është shumë e bukur, por çka ka pak e thyer. Kurse kur është i bukur, më mitri i bukur. E mand do të bukur. Unë këtë po përpiqem të bëj. Ti tregoj gjithë shqiptarëve. Kudo që ndodhen. Qelqi, domethënë, jo qelqi, po çdo objekt i regjimit socialist është unik. Ke menduar ti ekspozosh diku, të bësh një ekspozitë apo në një ankant? Patjetër. Jo, ankant ndoshta jo, sepse unë këtë do ta trashëgoj. Trashëgimi familjar. Ose akoma dua ta përsos si koleksion. Kemi biseduar dhe jemi aktualisht në tentativa me Bashkinë e Tiranës që të organizojmë një ekspozit diku ku mund të jetë vendi arsyeshëm që mund të na komunikojmë. Një galeri atë do ishte kryevepër për ti. Nuk është kjo pjesa që domethënë është e rëndësishme, po absolutisht nuk kërkoj vendin, domethënë që na caktohet dhe ne ti tregojmë, domethënë hapim ekspozitën që populli shqiptar çovi, domethënë ta reflektojmë. Jam i bindur që kishte një interes shumë të madh për sa i përket këtyre brezave, sidomos pas 90-s, për të njohur me kulturë, me traditën, për të parë se çfarë kemi përdorur ne, ku kemi pirë dhe se si kanë qenë le të themi ato traditat kryesore të anëvisave shqiptare, sepse më shumë ti nga të gjithë ato i kam pas përdorur, sidomos për pjesën e. Dhe me atë çka shohun, ne kemi pirë në gota shumë të bukura, kemi ngrënë në tasa shumë të bukur, dhe i kemi pasur edhe për dekor. Domethënë të njëjtën element që e përdorim edhe tani, tek një shishe dhe një gotë bukur e vendosim edhe tani në zbukurim. Qypat, për shembull. Domethënë ka një lloj paradoksi në historinë tonë të zbukurimit të gjërave, se shumicën prej tyre ne kemi mbajtur për bukuri, kanë qenë të pakta kompletet që ne përdorim le të themi. Vetëm kur vinin mysafirë. Dhe po të shikojmë në historinë tonë, le të themi afër viteve 90, filluan të vinin këto le të themi shishet moderne, europiane, qoftë edhe plastike. Kanaçe. Dhe ne po i zvendçonim këto duke i hequr dhe duke dhënë këto që shkruani me logo çuditshme dhe kjo është histori, domethënë që nga shumë familje shqiptare, domethënë përgjithsisht 80%, 70% e popullit shqiptar në moment që hyri demokracia i harruan, domethënë këto janë objekte të harruara, tashmë të harruara nga komplet mbar populli shqiptar, sepse menduan që me ardhmën e demokracisë gjithçka do jetë më e bukur, gjithçka do jetë më, domethënë do vinë, domethënë ne kemi pasur që domnat që kemi pasur opozatet i hedhim sepse do marrim më të mira, por nuk menduan pjesën tjetër që janë pjesë e historisë. Janë pjesë si çdo koleksionist i qelqit që unë të më mendoj që jam. A ka shumë koleksionist të qelqit në vend apo je i vetmi? Ka më shumë që do të jetë i vetmi. Jo, mendoj që nuk jam i vetmi dhe sepse ka dhe njerëz që janë të fushës, domethënë që merren me koleksione qelqi. Paktën sipas informacioneve që kam, por mua nuk është më intereson shumë këtë pjesë, mua më intereson ta përsosësh koleksionin tënd, ta ruash atë dhe të kalohet vitin, domethënë kam vend. Domethënë vitin që vjen, domethënë të arris 2000 objekte. Momentalisht klasin disponoj 1300 objekte qelqi. 1300 objekte qelqi. Po flet për secilin prej tyre apo po flet për komplete? Pra, secili prej tyre, domethënë quhet një. Numërohet sepse set nuk mund ta shumë numërosh. Setin me 7 do të quash një. Sepse s'm funksionon. Ju lutem shumë, kush ka ato 4 gotat e tjera që i mungon në Elton nga koleksioni, po na shohin ato momente. Do na bënte një nder të madh ai sillta dhe mos ta torturoni këtë djalë që të kërkojnë për gjithë. Edhe mos ndiejë në faj Flori për gotën që ka thyer. Tani shumë interesante më duk edhe kjo kanë. Kana e ujtit, po. Kjo ishte për fëmijët. Kjo është për fëmijët, po. Ky tasi për çfarë përdore? Se tani frutiera. Por si vetëm e thon, po ta shofësh ose ja të një bëjë dhe onë, që mos ta shumë. Që mos ta thyer. Që mos tris dhe ti më në hash, do më thënë, kjo frutiera. Do më thënë, po ta shofësh, ai që ka bërë që unë se di farë, se më thënë, si e ka bërë, që që kërë vepër ka bërë vetëm me projektin e me dizajn. Me dizajn, sepse këtu ishte problemi. Ti e bukur, ë? E bënin ishte repar tjetër ai që bënte pikturën dhe pikturën dhe pastaj u fusta në furrë për pjekje. Bukur. 1400 gradë. Ah, ashtu, po, domethënë para se të piqte u pikturonte. Patjetër, u pikturonte. Domethënë u bënte objekti
u krijon të objekt u bënde frutjere. Kalon të repart tjetër kërë repart i luleve dhe pastaj u futën pur 1400 gram. Nuk ditë ti tani me që jemi të kjo pjesa e kërë asisur apo jo, por unë baj mënd që bashkë me ti matë, ndo njerë mundonim që të zbukuronim qelqin dhe bëni me ujtë ngrot. Me ujtë ngrot, me kanë qenë dhe ca në gjithë, të gotët që unë nuk i mora dhëtë sepse ato janë shumë të hola, do më dhe kisha shumë dëshirë. Kam një set me 6 gota, kam dhe shishën e vetë të më thënë të setit, dhe kanë qenë ca në gjithë, po ne ime ti e ma me shumje, kanë qenë ca në gjithë, me lule. Në moment që që fuqë më vëfën grotë, i prekse, i bashkë pak, 3 sekonda, i ishët dhe shenja luris ngellëte dhe... Dhe unë gjista e dhe thonim në watch pas kemi bërë, po ishte një gjithë shumë kreative që mund të angazhojë gjithë familje dhe të zbukuroje qelqin në shumë se dojë. Pa diskutim, sepse kjo ishte sepse diqë isha dhe krenarë, pas të diqë kur diqë që kje e, kam bërë i gjithë. Kur i qërasi dhe njerëzit. Që i qërasi dhe njerëzit. Tani, shohë edhe këto gutat e akullores. Heo, ku ka pas akullore? Kemi kërën akullore në atërë? Po, edhe mund përdoreshin dhe gota akullore, e po. Ajo ishte për verë apo për akullore? Jo, kjo nuk është një gotë verë, kjo është një gotë akullore, mund përdore edhe për akullore. Ose glikoje, po, gotë akullore. Kemi dhe këto të glikoje. Por dizajnë e shumë e çuditshëm, është bërë nga fabrika Qelqi Tiranë, që unë momentalisht i disponoj të 6 gota, por nuk i morë përsyje sepse edhe vëndi nuk në përmëton. Ka përshime që janë të ndikuara nga Kina dhe Japonia, dizajni? Jo, e di pse nuk janë të ndikuara, sepse ja ta shpjegoj me dy fjalë. Nuk janë ndikuara sepse, do më thonë, specialistët e mjeshtrat e fabrikave qelqi vetëm kryonin. Kryonin dhe kryonin dhe të nuk... Nuk prisnin që të ta merrnin të gatshme nga të tjerët, ishin unik. Po. Sepse nuk kishit kohë, nuk i premton të pse duhet mereshin këto. Këto, do më tonë inovatorët shqiptarë, vetëm kryonin. Mund të ketë pasur tendenca deri diku kur u regulluan marrëdhëniet me Kinën dhe pastaj u prishën. Nuk e ishë mundësin. Nuk i dija një dhe aty atë kujtohet mirë, se ti je dhe vajzë, kur vinde periuda e vitit 3 sidomos, laheshin këto bufet. Dhe gjithmonë, me stime mëjë, dhe si me motra kishe një sherë, se gjithmonë nuk prishte kompleti. Të më nga 6 përfundon dhe me 5, gjithmonë dhe uthyën dhe një gotë. Dhe kjo ka qenë një, le themi një sherë ja për gjithmonë mes nënave dhe vajzave. Nuk e ditë të kërë asë historija. Pa tjetër që po, a e mbaat mënë. Mbaat mënë, sepse në më tonë kjo ishte historija. Ditë në djelë, në më të momente që fillon dhe mamaja, gjyshja ose motra, ku të dihun që të fillonin, pastronin, bufen. Ato punët me themelë. Në më tonë, rëskis të dora, i këte gota pra u thymë. Prishe i komplet. Se u thymë, po ku. Se kanë qenë dhe bufet si pazë Po, i vinë dhe nëjë plastikë. Dhe nëjë plastikë që momente që të hapin që mos të rëshkisht të gjishtë këtë gjamin. Kurse kjo kana, se shumë e bukur ajo kana. Kjo është një kanë ujti, si kundër dhe kjo tjetra, me dizajn të ndryshëm. Shërbente për ujë, për fëmijet, momente që nuk arristin, sepse kurse ke mundësi të kapës të madhen që ishin vogën. Sepse kjo ishte... Klasin për familjet pak më të pasur, a? Pa diskutim që po. Aristokratët e asekor. Pa diskutim që po, ishte tavolina, ka qenë tavolina... E vogël, ka qenë ajo tradita që fëmijet të uleshin në një tavolin më vete. Shumë e sa, ndërkoj që tani, para fëmijeve nuk ulet asni në tryes. Absolutisht, do t'ulet tani për i përgdelin më shumë se shduhet, po. Kjo s'ka, nësë unike, është prodhim shumë i veçanë, shumë i veçanë, që nga dhe dalon me njëherë momentin që dhe pjesa referencës e kapjes, do më thënë është pak, po të shovës me fjallë, është bërë me shumë për kujdesje, shkurt, do më thënë është bërë shumë delikate që të kuptohet aman që është kanë. Po këto të glikos këto, këto i ke pasur që i flori. Por, që së kam pasur, më këtu kam grënë me, kam grënë në gliko, fiko e arre, po më shumë në ndjelin këto faqore të rakis. Sepse kemi qenë këshu familje patriarkali ku ka paspirë rakia gjithmonë dhe themi vënqë bashkë me gjëgjalarët e mi dhe mbaj mënd të faqore të kanë qenë shumë... Ajo është pjesa më e vështirë që unë do më thonë të rritë të më thonë të themë ose të tja përgjigje. Ajo është fiksimi nga gjithë qeqë. Ashtu, ha? Do më thonë është faqoreja, sepse faqoreja është objekte më e vështirë që mund të gjëndët dhe më i bukri nga gjithë do më thonë tradita që do më thonë kultura jonë e Shqipërisë. Është edhe një produkt faqoreja që ruhet. Jetë e motë është ruajtë, për shumë më shumë se sa një pijama apo një broke. Absolutisht, sepse ajo që keni që mbani në dorë aktualisht, edhe ajo është marë, është marë, jo është marë, po është durat nga një familje korçare, që unë nuk i njofta kur, po që thjesht do më thënë në përmjet rrugve, gjetën rrugën dhe të thamë që do më kontaktuan dhe është punili veçanë, është cilësor, dizajnë është shumë e bukur. Unë i falenderoj shumë dhe përshëndesat familje që më ka bërdorat atët. Si kundër saj ka dhe të tjera, që janë në rush, ajo për shumë që keni unë pak që është pak më për para, ajo është tipike, faqore,
Pianecësh. Pianecësh, por është bërë domethënë nga fabrika që është Tiranë. Ah, dhe duket kjo se është edhe më e rëndë, ndoshta ka qenë karakteristike e lehtësimit. Patjetër, sepse edhe vetë brumi, domethënë, sepse ky ishte ndryshimi. Shumë e bukur. Asnjë nuk është i sëmë njëra tjetrën, sepse nuk kanë pas peshë. Këto i bërin, domethënë, dhe kanë qenë me fryrje artizanale në kuptimin si e ja kapet dora ustajt. Pa diskutim, sepse për këtë pjesë do flas pak më mbrapa, domethënë, domethënë të gjitha fillimin dhe mbarimin. E çdo objekt, domethënë si fillonte, sa ishte temperatura, si u prisnin, ku shkonin, domethënë prisnin buzët, fillonte fryrja, u bënte, u krijonte, pastaj është ajo historia që tham përpara. E pikturës. Pikturës dhe pastaj shkoshin në furrë. 1400 gradë u piste dhe dilte faqore. Shumë bukur. Tani sa e bukur që nga ajo, ajo s'duhet fare sigurisht e asaj kohe, por që atëra ajo pjesa e asaj kohe edhe kjo ka qenë e përhapur, a? Shumë. Jo shumë, një gjop. Ajo që ajo është bazë. Shumë ndoshta ai peshku aty mbi televizor, ai shumë i përhapur. Shumë, shumë pjesë. Po është e njëjta linjë, besoj. E njëjta linjë. Ai është po tash ai ka karakteristikat e veta, megjithatë ne do flasim për vazën e luleve. Vaza e luleve është karakteristikë e veçantë. Është një vazë zbukurimi që përdorej për lule. Keni edhe një lloj tjetër. Si kundër këtaj ka shumë tjerë të tjera, do më thënë, që ishin prodhim serie, do më thënë kishte kjo ja dhe tjetër me ngjyra tjera, do më thënë. Por është 100% qelqi pastër. A na tregon pak se si duhet kesh informacion le të themi të përgjithshëm për sa i përket fabrikave, mënyrës se si prodhohet teknikisht? A ke ndonjë informacion se si e prodhonin këto fabrikat, sidomos këto e Tiranës që kemi pasur dhe? Atëherë pa diskutim, domethënë vazot që janë vazo zgjuarëse të luleve, është cilësia e parë dhe më e pastër, domethënë qelqi 100% i pastër. Ajo është vazo, të dyja vazot janë të fabrikës së qelqit Tiranë. Siç e shpjeguam pak më parë, ka cilësitë e veta të veçanta sepse puntori siç e merrte fluskën, domethënë të qelqit, e frynte dhe gjithë sekreti qëndron ke kthimi i buzëve sepse edhe nga llojet e tjera ka pas disa modele që janë pak më të gjatë, këto janë të shkurtër, ka disa, po ti shohësh kemi ke e pjesa raftit. Ama asnjëra nuk është identike me tjetrën në kuptimin e vetë kur flasim për këto prerje në seri. Jo, jo, nuk mund të kasë si mund të jenë sepse ato nuk kishte mas peshe që të që prodhimet kishin në seri. Produktoj ke? Patjetër. Dhe ky lloj, kjo lloj vazo, domethënë ka karakteristikën e vet veçantë sepse kthimi i buzëve që ndron ke këtu sekreti i vazove. Si çdo objekt tjetër, i thjesht i bukur. Çfarë s'po mësojmë? Megjithatë, Elsoni përveç pjesës së vet, le të themi që është edhe koleksionist, ka dhe shënimet e veta, të cilat ti me siguri janë informacione që i ke mbledhur dhe i shkruan për t'i pasur për informacion të përgjithshëm, por pse jo për t'ia edhe për t'ia demonstruar tjerëve për t'e lexuar apo jo? Patjetër, unë konsultohem për ditë me specialistë të fushës së qeqit dhe referohem sepse ato i kanë qenë prezent Në zhvillimin e curisë e procesit, do të thënë që ka qenë në ndër vite. Si e kuptojmë ne apo si e kupton ti që këto produkte janë made in Albania? Ka ndonjë shënim, ndonjë detaj që jo, ka specifikat. Se da mund të ne e kenë kopjuar. Atëherë, tashmë ne jemi profesionist e para, sepse, do më thënë, e kuptojmë e njohim shumë mirë dhe shumë herët, do më thënë, është objekt që takon që është shqiptar apo jo. Ka karakteristikët e vetë të shanta, ka disa faktorë. Faktori parë është ngjyra, e dytë ja dizajni, lullet, ndarja, ka një, do më thënë, që janë shishe, ka një pjesë, do më thënë, karakteristikët të shanta, shishet e zëllë shishe, ka ngjyrën, ka dhe prerën e vetë, do më thënë, që ti të e dallon që prej kilometrash se sa është jona. Që është produkt shqiptar apo jo? Elson, tani jam kurioz të di sepse ty sigurisht jet me një pjesë shumë mirë të ditës le të themi koleksionimi i qelçeve, informacionet që ndan me miqt apo me koleksionistë përbashkët. Ti vetë çfarë punë bën konkretisht, domethënë për ta kuptuar dhe ndoshta ata që na ndjekin që do një punë krejt tjetër dhe çuditërisht lidhesh me qelçin. Po, atëherë un disponoj kam një punë që jam kam kot lirë të merren dhe me qelç. Domethënë, ti je pronar, domethënë. Kam goxha. Jo, nuk e se jam pronar, po kam një punë që domethënë kam goxha kot lirë që të merren me pjesën time më të rëndësishme. Që do të thotë që kam dëshpërinë e plot
që unë t'jem koleksionist i... Që të meresh me pasionin, me pasionin. Lumësit ti. Lumësit ti që pas ke punë që të kryoga ka shumë lecira që të meresh të mos me pasionin të të pa tjetër, me pa tjetër. Ju kujtojnë këto, në tablet. Këto kam përshtypen kanë qenë ato të lokaleve, apo jo? Këto janë tablet të duhanit. Edhe në shtëpim duke kjoj pasionin. Fabrika Qilqit dhe Kavajës. Ajo e pluita, kurse vishnja është e Tiranës, zakonisht ka pasje përdor në për bufe, nuk e di më bani mënda të tavolina tre qerekse. Po, pa tjetër, pa, dhe gjithmonë si për poshtë këtyre kështë dhe një qendë. Me dy gata, bravo, dhe kjo ishte karakteristike e tavolinës, që ishte mund në... Për të më stënë dhe këto me flutra. Flutra është kryeve, pra, do të quaj unë, personalisht, është Fabrika Qilqit Tiranë. Jo pa dyshimi, si... jo pa dyshimi kanë dhënë, e kanë bërë flutur, me shumë kuptimet, edhe flutur, edhe tavull, edhe zbukurim. Nisur nga shpreha që ma bërë mushkrin me flutra dhe cigare o fiktet e flutra, pra, kam është të që kanë bërë një lidi. Pa tjetër që po, sepse vetë specialistik ka dash t'i japi vetë vetiju, të me thënë objektit. Ka flutra në kabinat time. Qa ka që qa kjo dhe flutra i bërë? Objektit ka dash vetë t'i japi do më thonë zbukurimin e... Që të ishte në të njëtën kohë, edhe si objekt zbukurus, po edhe të kështë një lojë funksion. Pa dyshim që po, pa dyshim që po. A, ja, kavaj. Kavaj. Një gjë tjetër... Janë të ambërësirës. Një gjë tjetër që vlen të kavaja. Ato janë, do më thonë, më të veçantat dhe më të mrekullueshme. Shumë bukur, ja. Ato janë, do më thonë, pjatat e ambërësirave. Me lëngë, nuk e di nëse... Glikove, reqenërave... Reqeli... Po, sa të mira i bënin... Një gjithë tjetëra njëta që vlem për të përmëndur, që mua nuk më ndajet nga dora, përveç se le themi kësajt faqores, janë edhe shishet e ato krikot e birës. Po. Gotat, shumë interesante për gjitha pasionuarit që ndoshta i kanë shijuar me orë të tëra në për pijetore të asaj kohë. Këto janë objektet më të vështira dhe më të ralla. Po, me frezë, guri, të shkruajtura në qelqë, xhami. Pra, aty që ndronë dhe bukuria dhe karakteristikave çanë që mban gota në vetë vete, sepse ka të shkruar, nuk ka se si të ndodhin ndryshe, sepse specialistët e qelqit të Fabrikës Tiranës e kanë shkruar në gotë, në objekt, birra Tiranës. Ka se si mund shkruar të as ka vaj, për shumë në lasështë, po ka shkruar të birra Tiranës që t'i japi identitetin e dur. Që gota është bërë nga... Pa tjetër që pa. Nga fabrika e qelqit atëherë. Dhe ndërkohë di që ti ke edhe një shishe tjetër e cila është edhe para e periudhës së komunizmit, po nuk kam asë syri se kush është. Ja, ta një shishe shumë e vjetër a njëzat të tjetër. Të mendoj... O, po ne s'kemi përmendur arançatat. Ajo shishe që keni në dorë, po. Ajo është për dedikim, pa tjetër që pa. Eshe e gjitha. Me ka dhe një arançat me tjere. Ua, shiko sa e bugur. Kjo është shishe... Birre, unë jam 90% i sigurt të kjo. Sepse jo e 100%. Po, sepse ka dhe këto veshët që u mbyll të kështu... Ka një karakteristikë të qamë. Rasobi, shkurë. Rasobi, po. Êshtë bërë, jo pa qëllim, ka një identitet, një emër, të një fabrike që prodhon të pakten si mas informacioneve që disponoj, është birë e Korçës. Êshtë para kohës komunizmit, daton të dikuk e vitin me sakt informacion, kam nështë 1935. Kjo shishe dhe është një nga shishet më të vjetra të birës. Çfarë thua? Do më ka shumë vlerë për ti. Pa diskutim është më është më merë merë sa më mos ta fyje. Dhe nuk të rrëm dhe nga të rrëm pish. Tani, këto të dyja. Kriporet dhe aranxat. Kriporet dhe kjo e famshme, si do mos a i kombinimi kripës piperit për të ngrën qofte. Kjo është trisi famshëm i kripës piperit. Edhe specit të kuq pluhur. Dhe specit kuq. Dhe më thënë e kishet gjistat aty, dhe mos kishet si mund të rëshkistët kapë, të kripën dhe të rëshkistët rikon. Ju keni disa nga këto. Të famshme të asajkoj që rinim në fuqime aku. Pa tjede që po, ajo është. Unë i disponet të 4 versionet. Të 4 versionet? Të 4 versioneve, sepse s'ka pas 5, 4 kanë qenë. Ja, të gjejmë të 4 të atani. Nuk e di nëse jasë i fokusoni, nuk e di nëse do fokusohet kamera, janë të 4 variantet. Do më thënë, nuk ka variant 5, të 4 shishet, do më thënë, i disponet, që janë pjesë e koleksionit. Bukur shumë, gotë arançatash, po do të shkonde shumë një reklame atyre viteve e njëzër me këtë lukun që kësot. Sa persona dë gjoj që i ka marë mali për arançatat? Elson, unë jam i bindu që ti ke shumë objekte, ke 1300 të tila, këtu ke sjellë vetëm i pjesë të koleksionit tënë, do isha shumë kurios të shia në shpinë tënë dhe se si ishin të ekspozuara, të reklamuara, me gjithë dhe jam i bindu që duhet e kesh këthyre shtëpinë e një ve për arti. Ne të falenderojmë shumë që ishe me ne sot, nga keshuar një pjesë të nostalgjisë, një kuriozitet shumë madhë për gjitha ta që se kanë jetuar këtë epokë, por pse jo edhe për gjitha nostalgjikët që nga kanë ndjekur në këtë moment. Faleminderit juve. Unë po shijoj dhe pak minuta gjatë kohës së spoteve publicitare këtë mrekulli që kam këto.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.